Partia Demokratike Shqiptare në një konferencë me gazetar ka prezantuar disa pika për rimëkëmbjen ekonomike në vendin tonë, në një kohë kur situata e krijuar nga pandemia COVID-19 i ka sjell bizneset në një pikë kritike për ekzistencë dhe ka shkatruar ekonominë. Partia Demokratike Shqiptare propozon pika që do t'jenë më të prekshme si për familjet, po ashtu edhe për bizneset, të cilat janë. Për familjet dhe individet, parashohim ndihmë financiare prej 100 euro për çdo person mbi 18 vjeç, falje të gjobave të shqiptuara gjatë gjendjes së jashtëzakonshme dhe për faturat që qytetarët nuk kanë arritur t'i shlyen gjatë periudhës pandemike. Falje të borxheve publike për qytetarët e kategorisë sociale, si për shembull të faturave, gjobave, tatimeve komunale dhe taksave të tjera. Të gjithë punëtorët të prekur nga virusi dhe ata që janë në vetizolim, tu kompenzohet paga në masën prej 100% dhe jo në masën prej 50% të rrogës mesatare, duke ju referuar pagës së vitit të kaluar. Ndërsa për bizneset, Partia Demokratike Shqiptare kërkon që qeveria të jep grante direkte dhe përparësi të taksave selektive. Skema e granteve të jetë në mes 3.000 euro deri në 80.000 euro për firma që kanë nevojë urgjente për likuiditet, veçanërisht për bizneset e vogla, veçanërisht për dyqanet, kafeterit të cilët kanë vështirësi në aktivitetin ekonomik. Skema të realizohet nëpërmjet bankës për zhvillim me kritere dhe procedura të caktuara. Vlera totale e këtyre granteve të jetë 250 milion euro dhe e njëjta të shpërndahet proporcionalisht dhe drejt sipas zonave statistikore të vendit. Qeveria të garanton të bankat hua për firma, vlera totale e kësaj 500 milion euro, subvencionim të huave publike tek firmat nëpërmjet bankës për zhvillim. Qeveria duhet të jep kredi pa interes nëpërmjet bankës për zhvillim që të mbështesë firmat për financim të përkohshëm të kapitalit të tyre të punës. Nga Komisioni për Ekonomi dhe Financa pran Partisë Demokratike Shqiptare vlerësojnë se qeveria nuk ka ofruar ndihmë reale dhe konkrete në mbështetje të ekonomisë. Vlerësojmë se qeveria deri tani nuk ka ofruar një ndihmë reale, konkrete në mbështetje të ekonomisë. Këto masa që ka marrë qeveria për sektorin ekonomik janë të pamjaftueshme. Vlerësojmë se duhet të merren hapa më adekuat dhe pa birokraci administrative. Qeveria duhet të sigurohet që familjet dhe bizneset të mos posojnë dëme ekonomike me efekte afatgjate. Pra, në këtë kontekst, PDSH-ja parasheh dhe propozon që qeveria të marë rolin e regulatorit të denjë, duke lënë anash propagandat partijake dhe të rivitalizoj jetën ekonomike dhe sociale të qytetarëve.